Sunshine is in the house and get him to go on dashuri. Wow, you the only new video that I came to me këtë dynë studio të dhe nesër kemi park. Po mi po ja soi shohim se kështu siç jemi ne, domethënë që rrim kështu si gungsa, vetëm në Zen House mund si. Gungsa, mam ti gungsa. Ndërkohë, falenderojm Zen House për mbështetjen e këtij programi sepse gjithmonë është pranë nesh. Ndërkohë thot dikush për këtë llogaritje duhet ta ketë bërë, ka fjalën për atë llogaritjen e shtëpisë duhet ta ketë bërë balluku. Jeri ka dëgjuar se 16 vite pa buk, thot 450 është mesatarja. Okay. Ne rregulluam pra, e thamë në parantezë. E thamë në parantezë, kështu që te 25-a qëndroni fort. Qëndroni fort, okay. Tani 30. Tani sipas statit, nëse stati ka gabuar, nuk marr përgjegjësi. Unë lexoj çfarë thotë stati. Tani shkojmë ta rregullojmë këtë punë. Kur të kthehemi Evi Sasha dhe Altin, do të shohim nëse kemi një fitues për sa i përket quizit të fjalortit, sepse ka ardhur shumë alternativa. Ikim, rikthehemi pas pak.